Unë jo plak, 13 vjetë. Sa 13? 13. Sa jeton ai kështu si racë që është? Raca e tyne 10 deri në 15. Ah, okej, tash e paska fazën. Tash o pak ma i ka dalshëm, veç apet o vital, se ka pas jetën e mirë, ka 5 herë në vjet në det, ka shku o vlla. Qe vlla, qe, qe gjinja! Edhe ples të qeshin kom, të madh, i madh e i vogël e, krejt me Afrim Robotin. Kështu që unë kisha me e ftu Bimbimën në studio, mirë se erdhe. Qysh të kam? A je gjallë? Si je? Mirë je? Mirë. Mirë se erdhe. Vajza? Atje vajza atje? Si jeni? Si jeni të kaloni? 99, një 92 mish. Jo. Që, a, u lik, u lik. 98, 99. 98, 99. Më pas kun djem i kisha vet a keni pas musteqe para luftës. Pa në shtatë e kom pas, të di. Qysh të kam? Mirë. Mirë je? Mirë. Koha e ftohtë jashtë borë, po... Apet mira. A ndikon diçka në disponim të ty, a jo? Ja. A pi shetit qenë se, a diçka S'kom qare. A i merr me vete. Ja do na me marrë leje kur më do të marrë në televizione me qenë. Ose kur i lypin vetë. Po, po jem konën dy vene dhe mu nuk... S'është interesant mu. Po. Plus njëni o plak, 13 vjetë. Sa 13? 13. Sa jeton ai kështu si racë që është? Raca e tyne 10 deri në 15. Ah, okej, tash e paska fazën. Tash o pak ma i ka dalshëm, veç apet o vital, se ka pas jetën e mirë, ka 5 herë në vjet në det, ka shku o vlla. Qe vlla, qe, qe gjinja! Mashallah, e tregom, qeni tjetër? 8. 8, Po. okej, atëherë... Ato veç ma kanë lonë. Po, e tregom, qysh ta kanë lonë? Që ashtu Atë ka ra hise kështu? Të gjarën e një. Po, po, po. Ai din punën e pedigreve, qenve, e një shok i tina e ka pas, e ka bler një qen shumë shtrejt në Amerikë, thojke 16.000 dolarë, si një atë treshme. Po, si me ble, po. Edhe i ka thonë, bjere këto, e në ndërkohë e ka marrë vesh kush e ka rrit qatë gjak. Gjakun e qati qeni ka ra me e rrit një njeri që është në top 5 listën e pitbull breeders në Amerikë. Edhe gjara si gjara, shumë o. Ka bo klysha kujt mja dho, s'do ke mja shit, kërkojna. Okej. I ka thonë, nalu se ma e qëto se s'ka kësi qeni. Unë ko menu, hajtë si një si dy. Aha. Në bëdhot ka dalë pak Kontra, të se karakterat kontra janë. Ky me këtë ziun folje si me njeri. Mi thonë çupi ka uqi, shkon tjetër në dhomë, çohet shkon. A kjo. Do më thonë Com, veça. com, Me të vetën, a? A ka rrezik? Mi thonë ti mëse ka fsha, me ka fshu? Të buk nuk hanë pa i thonë ha buk, lena i sen tjetër. Po në me a? Ko ka dembelo pak, a? Duhet mi trajnu, se si armë janë. Po, po, e vërtet. Po si trajnove, ajo është bish. Po e trajnove, s'ka qenë ma të mirë. Na kemi qenë me radio televizionin Dukagjinin në qendër, aty të kemi taku pothuajse Po, çdo plot herë. ditë. Për ditë. Aty me qendë, apo vazhdon që ashtu rregullisht Po, me dalë? s'po guxoj mi nxjerr kërkon, se sheshi o plot qenë ndacak. Mirë se ata në mahallë që i kam plot i ushqej, e me bo me ardh, me këta me gjithë shka jenë në rregull, veç me qenë jo. Ah, E, incidente kom pas që Ki pas raste, a që është bo aty hallakam Sa kamera, sa policia, sa pu, pu, pu. pu. Të E që ta si nxjerri mu. Të kanë dalë fëmijët problematik, a? Po boj sherre. A është vështirë me mbajt qenë? Dhe sidomos dy. Veç dy vitet e para, se vynë për kushtim, se kur të këshësh në krahasim me neve, ajo është racë aliene. Po. S'ka të bëj me neve, të është me mësu. Kjo është bota jonë që të në rregullat, ka u që nuk hahët, dera nuk prishët, njerin s'bën me nguc, kur dën me sulmu, ja bën trajnimin sulm në mbrojtje, i ka të bo me ato që mi kallëzu qenit kur guxon me kap njerin. Po, po. Që ato dy vjet për ditë, do është mu marrë Në më katër. prej momentit kur këtuja se... Deri në 6 muaj des merr vesh sen. Si fëmijën që s'mund është me mësu sa Ah, është okej, i do më vogël. thonë 6 muajshin e pas Prej kanë 6 muajt e nalt, një Po se vjet e gjysmë. Edhe fizikisht ndrojnë për një periudhë shumë shkurt. Shumë shpejt. Po rriten shumë shpejt. Edhe janë ekstra të fuqishëm. Ka tri kuaj fuqi se cili. Llogaritë ta Do më thonë zhak atë të kapacitet ngrejnë. kanë. Me bo mos mi mësu.